ato investime. Problemi e Butrin, sikur se dini, ndolli se nuk ne aprovuam fondet për përpunimin e planit të gjithëanshëm. Mirë po, çka doli aty më tepër se kishin edhe plane tjera. Plane tjetër që mandej ai të menaxhohet nga një fondacion që do të krijohet. Ne se kishim biseduar në bordat e asnjëherë. Edhe çka ndolli edhe më keq se natë board të këtij fondacioni të ri u angazhuan disa persona që së kishin vendin aty. Një prej tyre ishte ai që kishte bë këtë projektin, planin. Njëri tjetër, ishte në vërtet advokat i Shqipërisë, i cili kishte bë ligjin, se duhet ndryshojë ligji për me mundësoj një gjatë tillë. Dhe 3, ishte njëri tjetër që kishte qenë përpara në Shqipëri dhe ai nëpër Evropë kishte përhap fjalën se Butrindi s'ka të bëjnë diçka me shqiptar, por është thjesht një kulturë greko-romake, ne kemi qenë veç çoban dhish nëpër male, jemi ulë vetëm me shidhite dhe delet. Kështu që ajo, në atë mendimin tim, tentonte me amshen derën historisë tonë të lashtë, që na lidhë dhe me Trojën. Këtu atëherë, unë erdha në gjatë se po e përsis diçka që e kam shkruar disa herë. E kaloj. Në mbledhjen e fundit të fundvjetorit, ku shqyrtojmë natyrë të arritjet tona, problemet, gjitha, unë u deklarova se duhet ta majmë mbledhje ku të shqyrtojmë edhe të bëjmë një farë vetë kritike. Çka kemi bërë deri tash? A jemi në rrugë drejt, as jemi në rrugë drejt, dhe çka duhet të bëjmë? Edhe isha pak kritikë ndaj bashkëpunimit tonë të ngushtë me qeverinë. Nuk u pëlqeja gjë, erdhi deri te një mos pajtim edhe jo ndoshta rrugën tuaj. Unë u largova, që është gjëja më mirë që më ka ndodhur atje, se nuk është isha vetin, thjesht më thanë, nuk është shoh veten natësish. Çka vjen mas si më thanë, mbregos mas shumë ti, është se fondi ka pas një reputacion të mirë, ka luajtur një rol të mirë për ekonominë e Shqipërisë, edhe fondacioni ka mujtë të njëjtën gjë me bë, bile edhe më mirë, i ka bërë fondacioni disa, mund të them se ka bërë disa programe të tilla kanë qenë shumë nivel.